Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy ale's-salah. Hayy ale's-salah. Hayy alel-felah. Hayy alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى وأطيعوا. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala, krijuesin tonë i cili na krijoi dhe na veçoi, na i dha mendjen me të cilin na pasëroi me të, dhe valillahi alhamd na udhëzoi dhe jemi prej ummet Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Salatet tona të sinqerta ja dërgoi Muhammedit alayhi salam familjes së tij, besimtarëve të cilën ndjekun me sinqeritet rrugën e tij. Të nderuar vëllezër musliman, Allahu thot në Kur'an: Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O musliman, frikojini Allahut me një frikë të sinqert dhe mos lejeni me vdek ndryshe vetëm se si musliman. Të nderuar vëllezër musliman, ky është ajeti që më shumë të përsëritet në hutbet e hoxhallah. Dhe është prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se na mjafton neve edhe mos dishim kur gjo bili me ditë mes me dal nga kjo dunjë ndryshe vetëm se me dal faqe bardhë, Allah na sip në bë. Edhe faqe bardhë me dal nga kjo dunjë do të thotë me dal me fjalën la ilaha illa Allah Muhammedur Rasulullah, Allah na sip në bë. Nderuar vëllezër musliman, ky është një ajet i madh dhe kërkon nga neve në mënyrë përforcuese që të kemi frikë Zotit subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. O ju të cilët thoni la ilaha illa Allah Muhammedur Rasulullah, o ju të cilët e falin namazin, o ju të cilët e agjeroni Ramazanin, o ju të cilët e bëni haxhin dhe jepni zakatin, këto janë shtyllat e Islamit. Ya ayyuhalladhina amanu, e që keni besu Allahu subhanahu wa ta'ala me lashet e tina, librat e shaj ditën e gjykimit, ka dhënë dhe ka derin Allahu subhanahu wa ta'ala, jeni të benshëm dhe të palu haqëm, se keni me dorë me dhënë llogari për Allahu subhanahu wa ta'ala. Frikojini Allahut. Për me përbledh këtë të që ka fuala, i ka përbledh Allahu azza wa jalla me një term: Ya ayyuhalladhina amanu, o ju të cilët keni besuar.
Dhe në qoftë se kemi besuar Allahu subhanahu wa taala dhe ja kemi dhënë besën Allahu subhanahu wa taala, duhet të jemi të sinqertë në besimin tonë. Të kemi frikë Allahu subhanahu wa taala. Me një frikë të sinqertë. Me një frikë të sinqertë, jo vetëm hajt. Por kush i frikësohet Allahut azza wa jall, ai i cili e njeh Allahun subhanahu wa taala. Ai që e njeh Allah dhe frikën e Allahut subhanahu wa taala e kanë vetëm dietarët e Allahut subhanahu wa taala, sepse ata njohin më së miri Allahun dhe kufetin dhe fuqinë e Allahut subhanahu wa taala. Por ata Allah subhanahu wa taala ajetet e para kuranore na ka thonë me lexu me studiu. Kur njeriu lexon dhe studion, sa më shumë të hulumton, sa më shumë të thellohet në shkencë dhe në studime, e kupton vetveten nuk po di. E din vetveten se nuk din. E keni po njerëzit të cilët e kryen shkollën e mesme, sidomos kjo është kohë periudha ku njerëzit janë ka 17, 18, 19 vjet, eventualisht 20 që nuk i mrive qita, periudha shtyne gjeneratës, 17, 18, 19, ta zote kanë vetën e vetë. Këta jenë djetarë më të mëjnë tukë, këta jenë më të menqërit në tukë, se ata nuk din që nuk din, dhe mendojnë se din bollë, dhe ata s'din kur gjë heq, dhe ja mërë mendja atyre, shëndetin e kanë, fuqin e kanë, frikë zotit si kanë, vetën e ka, epshit e veta, këndiklecit e veta, nuk i interesën për asgjë, dhe mësë shumë të është këtë gjenerat që bije në sprova. E hidrojnë prindin, e hidrojnë Allahu, me hidrimin e prindit hidrojnë Allahu, e hidrojnë Allahu, me hidrimin Allahu hidrojnë edhe prindit, e bojnë vepra, sa që edhe mujnë më ra në vepra të shumëtura, me të cilat ja shërën edhe vetja, por edhe shoqëria, por si bjen droga e në shoqërit keqe ku ta dionë. Ndërruar të se, nuk ka tema jonë kjo, po është tema që ne, këtë Ramazan të cilin e kemi në dorë edhe pak dit, kemi hinë 10 ditë që në punit, të mos e lejojmë të na shkoj, pa në ranë men me kërku falit Allah subhanahu wa ta'ala. Për ata ndërruar në zërë musliman, Allahu Gjelleshanu wa Gjellelalu kërkon që ne të dalim nga këtë dunja musliman, të dërzuar në ligjin dhe veprimtarin në ligjin Allah subhanahu wa ta'ala. Në qofë se ne i dërzuam Allah subhanahu wa ta'ala, atëherë neve në vjeme ditë këto pika. Pika po, kë muj është muj Kur'anit. Shehru Ramadan e ledhi unzile fihi l-Kur'an. Kur'ani është zbritur në mujnë Ramazan. Dhe Kur'ani duhet ta njofim se çka është ai. Ju po pyetje, çka është Kur'ani? Kush është autori i Kur'anit? Kush e shkruajti Kur'anin? Kush është ai i cili e përmbledhi Kur'anin? A do të dini ajo? Kurse për romanet dhe për veprat të tjera, ja dini dhe autorin, kush e di çfarë shkruani është ka, çfarë emri ka, sepse e ke lexu filan romanin e shkruajti filani. Kurse për Kur'an, dëgjon. Kur'ani ndëruar vëllezër ka edhe këtë definicion. Kur'ani është fjala e Allahut, i shqiptuar në gjuhën e të dërguarit të tij që e ka dashur dhe ka zgjedhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Që do të thotë, Muhamedi ka qenë arab dhe është i zbritur në gjuhën e të dërguarit të Allahut, nëpërmes melaqet në qiellin e kësaj dunjaje për një herë, prej qiellit të dunjas të Muhamedi alayhis salam për 23 vjet gradualisht i përcjellur gjenerat pas gjenerate me leximin e tij në bojna ibadet. Pra Kurani është fjala e Zotit. Kurse ata të cilët mendojnë gabuara se e ka shkruar Muhamedi as emrin e vet, Muhamedi alayhis salam as emrin e vet ka ditë me shkruar. Ka qenë analfabet. Nuk ka ditë as shkrim e as lexim. Por ta ruajtur këtë Kur'an, se ka marrë një shekull për shekujve, që kanë me thonë e ka shkruar Muhamedi dhe e kanë akuzuar gjaja se këta e ka shkruar ai vet. E kanë akuzuar një njeri që nuk ka ditë shkrim dhe lexim. E ka përgatit terrenin Allahu Azza wa Jall, një njeri jetim, fëmijë i cili ka para se me lind 3 mujdeti ka vdek baba. Mandej moshë 6 vjeçare ka vdek nona dhe ka met pa asnjërin dhe jetimat kohën e asaj periudhe nuk kanë pas favoritet. Për fat keq edhe sot jetimat nuk janë mirë po me gjithat ma shumë në atë kohë ka qenë nuk ka pas kush me shkollue, për vetëm se që kanë qitë çoban me lëk për t'ju arrujtë delet dhe devet
e për të fituar bukën e gojës që nuk i ka rënë dorë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam asgjë nga ajo që ka punu. Ka qenë i shtypur. Dhe kanë filluar dhe kanë nënçmu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Se gjoja aja bari Kur'anin. E ndëruar vëllezër, ne jemi në shekullin 21. Ky libër është zbritur nga Allah subhanahu wa taala dhe është momerizuar në trunin e njeriut. Ja ka përthërit Gjibril alayhis salam pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Kur'anin derisa e ka mësuar përmendsh. Dhe ne shumë mirë kemi dëshmi të qartë se Kosova ka pas hafuza të shumë. Ndoshta nuk kanë ditë as me shkruar arabisht, ndoshta kanë ditë as që me shkruar. Plot hafuza ka pas. Shekullin 18-19. Mirë po që sot shekullin 21 kemi hafuza po të pakt nga isha dorës. E atëherë çka e me kuptu? E kanë mësu Kur'anin gojaresht. E kanë mësu Kur'anin si kur të që e kanë mësu kërë Allah. E kanë mësu në mënyrë goj për goje, të jasegojnë fjallë për fjallë. E në kjo mënyrë më e mirë e mësimit të Kur'anit. Kështu e mësën Gjibril a.s. Muhammed a.s. E Muhammed a.s. e mësën shokëve ti, e shokët e ti në mësën gjenerat pas gjenerate. është për cilër Kur'ani gjenerat pas gjenerate dhe nuk kanë të rëshim asë njëherë. Dhe pse quajnë disa njerëz se Kur'ani dohet me pas reforma, me të vërtet Kur'ani ka reformat e tina, po ende s'kemi mujt me asë bëllu. Kur'ani është me plët reforma. Kur'ani është me plët reforma, o truj njeriut. Ndalu dhe lexoj edhe studioj edhe hulumtoj. Se Kur'anin ta lexon veç një hoxh nuk kupton sa kupton edhe një inxhinier atje. Por nuk mjafton veç edhe hoxha dhe inxhinieri, po do ta lexoj edhe mjeku dhe astronomi. Do ta lexoj se cili profil i shkencës nga konti i tina për të nxjerrur gjëra të cilat Allahu i ka thënë në Kur'an. Por ne nuk na intereson shkenca, ne na intereson ky libri i Allahut. Ky është el-muta'abbidu bi-tilawati. Bojna ibadet me leximin e tina. E kuptova për nuk e kuptove, çka the? Dije se çka të shqiptosh, një shkruani Kur'anit i ka dhënë sevape. Një shkruani, llogarit se shkruani i ka Kur'anit. Sa herë të lexosh, kish përblimet Allah subhanahu wa ta'ala. Të ndërrodhës, pasi jena në muajin e Ramazanit dhe muaji i Kur'anit, keni kujdes të Kur'anin mos e lëshoni. Mos e lëshoni Kur'anin asgjë. Interesonu, qysh po interesohen e po shkonin në për kurset të anglishtës, në për kurset të matematikës, në për kurse ku ta di unë çfarë kursesh, për ta mësuar gjuhën e dikujt tjetër? A jeni të shpenzu diçka për Kur'an? A është ju interesu dikuj për fëmijët e vetë që ta mësoj Kur'anin, këtë krejtjen gratis? Me zi sprejsi me në ardhë dhe nuk në vinë 2, 3, 4, 5, 10, me nëzë kemë bo një grupë pagu. Pse nuk keni interes për Kur'anin dhe nuk po intereson? Kjo është diagnoza sot. Këto më në më thonë, se me pas interes, si kur keni interes, shkoni këqyri kurset anglishtës. Plët fullja, kurse kurset e Kur'anit nuk ka zonë sa. Mirë po Kur'ani mos harro, nuk i ka zbrit vetëm shqiptarëve, e as arabëve, po i ka zbrit njerëzimit. Cili popull të respektojnë, ati popull do të shkojnë, dhe do të hiket pej dorë. Dhe neve do në hikë pej dore, se lexues tina ka pak, me gjithë që alhamdulillah të rritë po lexojnë. Mirë po, Kur'ani është dëshmi për ty ose kundërteje. Dëshmi për ty në qëse e lexon edhe punon me ta, dhe kundërteje e lexon edhe nuk punon me ta. Për atë Allah Gjelluala e ka po Kur'anin edhe ndërmjetësus ditën e gjykimit. Kur'ani do të ndërmjetëson ditën e gjykimit për lexuesin e saj. Për të mësuar një kaptin përmendsh, për të mësuar Kur'anin përmendsh, për të lexuar Kur'an do të kohë, mu utopi trupin karrik, me nxej karrikën. Ditën e gjykimit Kur'ani do të ndërmjetëson te Allahu duke thënë o Allah, e kum penguar nga jeta e përditshme, e kum kufizuar. Lejon që të ndërmjetësoj të ky njeri që të jetë banor i xhenetit. Allahu do të jep leje Kur'anit. Kur'ani është fjalë Allahut azza wa jall. Cilësia më e lartë. Edhe në ka sen më të madhe se Kur'ani më rëzu në gjuhën burimore. Por edhe leximin në gjuhën shqipe nuk është i keq, por nuk e kemi arrit finalen. Nuk e kemi arrit finalen për çka jemi të folë. Për atë mos është muaj Kur'ani nderuar vëllezër musliman. Dhe është më duket xhumaja e fundit e këtij muaji. Atëherë çka? Mos më dhon kushtim të veçantë Kur'anit në këtë muaj gjuna. Por e jo veçanë në këtë muaj e mas Ramazanit me gjuhë Kur'anin. E më lamë me lexu ma.
Nuk është Ramazanit nderuar vëllezër musliman veç 30 ditë musliman ato kry. Kurani apo Ramazani është muaj që neve na jep mundësinë që të përgatitem për 11 muaj. Përgatitem. Kontrollime teknike, shpirtërore, psiqike, që 11 muaj tjerë mos më u harxhue lehtë. Më mbush bateriat me iman, me kapacitet, se jeta është dinamik, probleme, dhe me këtë muaj më mund ju përballuat të gjitha probleme dhe sfidave të jetës dinamike, që vetë vërtet është një jetë e zorshme. Sepse Allahu e ka për të tillë. Edhe me zërshme bëhet kur ti qëllon në rrethin e shoqërisë të mirë. Në një vend ku rreziku dhe i dari Allahu Azza wa Jall është me vështirësi të bëhet e padrejta me marr atë. Dhe shqyqani këtë drejtësi, këtë dunja është me plot padrejtësi. Me plot padrejtësi. E duke po padrejtësi që bën, i mbosh shoqatat e drejtave të njeriut. E këto shoqatat drejtat të njeriut, çka bojnë? Por me e bë ato gjërat të cilat janë ajvallëk dhe shtazarët që kanë hije njeriu, për që ato i mbrojnë drejtat e njeriu. Se drejta e njeriu është njeriu me kon i lirë në ibadetin e tina, me kon i lirë në fenë e tina, me kon i lirë në veprimtarinë e tina, derisa nuk i ka penguar të tjerët në atë që ai nuk bën me prej. Kjo është ajo kufizimi. E jo kujt të teke çka të teke me fol e me shoh. Jo valla. Kjo jetë nuk është e tillë, por dëruar vëllezër musliman. Ky Ramazan inshallah Allahu na ka bënë nasib me ne pranuar. Qofse veç një ditë na u ka pranuar Ramazanit, a di çka do të thotë? Lere më mëra pranuar e tërë Ramazani. Allahu na bëf nasib ya Rabbil Alamin. Mandej, në qofse ne kemi lexuar Kur'an dhe kemi të lidhur me Kur'an dhe do të mundohem të lidhem edhe jashtë Ramazanit me Kur'an, dhe Allahu xhallahu ala do të na çoj vullnetin shpirtëror. Jeni të gjithë dëshmitar të asaj që po thoni, valla mas lufte nuk ka knasi, para lufte kemi qenë robëri dhe të varfër, por kemi pas një knasi me zveti. Pse? Sot çka është të hik vendi jonë? A mos vallë është të hik për pare? Mos vallë është të hik për shkavit? Mos vallë për kuna është të hik? Sot është të hik për nefsit vetë. Sot është të hik për vllahut vetë. Sot jemi të hik për njëri tjetrit. E kur bëhem se u pedhia me zveti, qa përna mykja? Qa është kjo jetë? Kur bëhem me zveti, me qmushën e apo lagorin, me tratu e me mashtru, a kjo është feja jonë? Jo, valla. Feja jonë është të dëlim nga çdo veprimi që muslimoni. Dhe ti e përfaqëson veç vetën tonë, jo Islamin. Islami nuk ka faj që ti je robet. Islami nuk ka faj që ti je i tillë, kriminal. Nuk ka faj Islami që ti ke ardhur apo në emër të Islamit bën X raste. Jo, valla. Sepse Allahu xhallahu ala e ka qujtë diçka në fejnë islam e fiqh. Fiqh është me kuptuar mirë fejnë. E jo me në leximin e libre më qumë dhëmë fetfati ato. E me të llogarit vetën. Mandej populli jonë për fat keq, si të shët dikon që ju ka përbilizu fejës e qujnë hoqë. Në jo në po hoqë. Për me po hoqë, dënë pun. Dënë pun, studim mirëfillt. Dhe me kalu shumë etapa për me ardhë dhe me nxjerr nga ajetet dhe hadithet e Kuranit. Me nxjerr çka? Me nxjerr argumente çka ka pas qëllim Allahu xhallahu ala me thënë atë. Për ata njerëzit është të fjallë popullore. Mjeku gjysë prish, hoxha gjysë ta prish fejnë. Atëherë, ne e kem obligim që të thojmë hakun edhe pse shumë njerëzve nuk ju pëlqen. Sepse ne e kemi studiue edhe atë që ka kemi nuk kena mundësi me shtruhe me paraqit. A dini sa meselet e fes ne nuk uzojmë para gjematit tonë mi folë. E ato janë të fes. Edhe plët gjemati jonë kanë nevoj për mi dit, nuk uzojnë për të X apo Y personin. Sepse ruju pej savapit e mos hin në gjona. Që kjo është një rregull dhe shariatit. Me ik prej asaj që ka është, sunnet e më bohë me e madhe belaja e madhe. Të ndërrua vëllezër musliman. E lusë Allah në zëvëgjel më spari. Mandej edhe për juve të pëj, që të vetëdisoheni e të mos i përziheni imamëve në ligjeratët dhe spjegimin e fesë. Sepse
ju nuk e keni për detyrë për me korrigjue imamin, po korrigjues të imamit janë ata që janë bida, që e kanë përgjegjësinë e tyre është me shihati partisë islame. Ai e din dhe ai ja jep dekretin dhe ja jep ligjin, ai ja jep drejtën për me ligjërua ajo, për me folë për dinin e Allahut subhanahu wa taala. Kurse ti e keni bab gjysh atje, s'po të përputhet me bab se bab gjyshit të diçka, nuk e kien me rregull me thonë gjuhë ti s'po din. Por mi thonë dikuj s'po din, duhet më konë bara me ta ose ma shumë sa e me ditë. E na, po më duket jemi bo krejt të di shumë, krejt barabar jemi. Nuk po dihet kusha muftia apo kusha jepet fetvaja. Kur më dhon fetva, këtë ne apo mufti. Jo vëllazër musliman. Këtë islam ka rregulla. Ka rregulla. Atëherë pra të keni kujdes të lutim Allahun azza wa jall që të vërtesohemi anë këtë muaj të bekuar të Ramazanit dhe të dalëm për këtë Ramazan të shështiruar nga mëkatet tona më së pari, por edhe për preokupimeve të njerëzve, të jemi të lirë në veprimtari, të jesh i lirë në veprimtari atë çka do të thotë. E të jesh i cunguar, i cenzëruar, marrën s'ka. Ne jemi mësuar të cenzëruar prej shkallit. Na cenzuroj këse në radio televizioni Prishtina atëherë. Si çdo sen në gazeta, na cenzuroj këse ne kemi bërë çka dush. Po ashtu jeni të cenzuroj imamet e juaj. Nuk po e flasin hakun prej frikës një personi atje se prishet të udhëzumi. Por jo valla. Islami është. Islam dhe duhet mësohet feja. Nuk ka mos e di. Duhet mos t'i ku feja në mënyrën më të hap dhe më të drejtë që duhet. Por arsye se ata të cilët do të flasin të shëtutje dhe ta din, ata nuk kanë në kryet vetë se në dyje. Kryet e kanë bëgë. S'di kur gjë. E ata që s'di kur gjë flasin. E ai cili do me i barë replik, do të me pas argument. Bidi argumentet, ljuftimi me argumentet, diçka tjetë. Sigur Omeri radiallahu anhu. Omeri u konë hytbe, edhe ka folë lidhe me një mesele që tyben nuk e dhja dinja jo, po petë për menit. Puna mehrit. Puna mehrit është kur të martohet qika, prezencën e babës saj dhe të shmitarëve caktohet mehri. E kësaj shqiptarët i ka thonë dhe letërsia shqipe e kanë shqit qikën me pare. Jo. Kjo është një pasuri, prej zeros dhe sot do në gruja që po martohet me kërku me burrit. Kjo është mehri. Dhe 70.000 euro ka meher. Nuk o kufizim, Hazreti Omeri ka dash me kufizu këtë. Ka dash me kufizu e. Sa që i kanë thonë ulemoja, sa mund më kushtu një dele, ose një lupë, sa qmimi i saj më konë me kufizu e. U që një grue mesin e gjamatë, si më dojë të dira me thonë, o hoxha, qka e të thonë? U që një grue në kohën e Hazreti Omeri, e mirë muslimanve, dhe i ta, o e mirë në mu'minin, a ka thonë Allah në kërën kintara është qëp me lira, qypi me lira është edhe i vogël edhe i madh.